let's play! Knock, knock, are you alone? No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Ah, baby. Na një lejtli shkundi mu shpom edhe dhe i treti sanet po ndrojnë të munu më koni njeti poj është jam jam o jo bash i kejti lejti shoqet që të thujnë si avë lejtis shpejtit harojnë si të bojnë frerë për veti mas leti ishkon mi dhonë fun ma para se me pas di shka ma shumë na a po të kujtonat kom shka këtu dhimbje tënk të konas kom shka shpjegona veç po sigurona që je mire dhe me njëherë po largona rrugve me shumë komër shumë ftoftë dhe skala shni iram refer, jetë shpejt stuhi. Unë e pres me kulli apo njesh edhe ti vetën sigur unë e i tretën tu e një fajtur vetën që s'muna me ta ofru unë e ty jetën e ondrave shtigjeve tarta brigjeve t'kaltra jo distancave t'lakta t'lot dhimbje lot faqe tua t'lakta serish pa dhe m'plaga. Zemër e thyme kor s'ko mu këthyme t'pru të ndime veç me zxu kujtime edhe pse s'ka mu këthyme këshyrë mas shpine e pranoj t'kum lëndu a më tash s'potentoj falje me t'kërku e vetë mja rrugdalje në funu kuptu humbjen me marrë.